Me një çarje që vazhdonë ndihmuar dhe nga vendimarrja e munguar e gjykatës, demokratët ecin këtë vit drejt një tjetër prove përballje mes veti. Nëse asgjë nuk ndryshon, 14 maj do të jetë sfida e radhës për të provuar se kush zotëron shumicën në Partinë Demokratike. Pyetja që lindur se kur në 6 marsin e vitit që shkoi, demokratët e drejtuar nga Lulzim Basha dolën të tretët pas socialisteve dhe demokratëve të Sali Berishës, çfarë mund të arrijnë ata që sot drejtohen nga Enkeleda Libeaj? Sepse ka një pjesë të madhe të elektoratit që votojnë demokrat, atyre që na kanë votuar në 25 prill, që janë shumë, që sigurisht kanë, kemi detyrimin, kështë detyrim për t'i përfaqësuar. Edhe në rast se nuk do donim ne, është kërkesë për t'i përfaqësuar në nivele lokale, në këshilla bashkiak, po patjetër ku ka kandidat nominalisht mirë edhe si potenciale për të fituar bashkinë. Kandidati i PD-s së Berishës për bashkinë e Elbasanit e njëkohësisht nënkryetari i kësaj force politike Luciano Boshi, thotë se janë politike qëllimet e pjesëmarrjes në zgjedhjet të grupimit Ali Beaj. Ai tregohet kështu më i madhër se kryetari Berisha, që më parë i pa quajtur kandidatet e pritshëm të Ali Beajt si patëris të pushtetit. Spaku kanë qëllim si politike dhe ata, dhe ndoshta mendojnë dhe është e drejta atyre që përfaqësuesit e tyre janë më potent në bashkit ku i kanë propozuar dhe ku i kanë prezantuar. Pra dhe të tjerët mendojnë që përfaqësimi politik është më i spikatur në një përfaqësues të thënë ose të propozuar nga ata, se sa në një përfaqësues të ardhur si pas një procesi që ne e thamë si pas procesit primareve. Deputeti Ervin Saliani ka mbajtur një qëndrim neutral në dualitetin brënda demokratve, por ngre një dyshim të madhë mbi qëllimin që ka grupimi Ali Beaj, që po futet në zgjedhjet me kandidatet të tyre. Është një lëvizje që bëhet nga ish kryetari i partis për të tentuar krijimin e i partijet vogël. Pra duket qartë që nuk janë kandidat apo nuk zirën kandidat se janë fitus. Besoj që nuk ka njëri që me një logjikë normale që mendon që kandidatët që po dalin do fitojnë bashkit. Bëhet për një qëllim caktuar për të dëmtuar, po themi, kandidatët e tjerë, dhe pa diskutim që elementi tjetër që vlen për ta me sa shofun, është që mund të krijojë një bazë të caktuar për të krijuar një parti. Edhe pse të përçarë të dyja palët duket se kanë bërë një marrëveshje në heshtje, ku në disa bashki, si ajo e Peqinit apo Malësisë së Madhe, në të cilët përfitet që kandidati të jetë deputeti Ramadan Likaj, të dalin me një kandidat të Përbashkët për t'i kthyer këto bashki të djathta.